Përveç Zelenski, ditë më parë, edhe njëri prej geostrategëve më të njohur të kohës tonë, Georg Friedman, paralajmërua pak a shumë ngjashëm. Përveç tjera, shaj potenconte në një paragraf të gjatë të shkrimit të tij të fundit se sipas informacioneve nga dy zyrtarë të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Ballkani mund të jetë vatra e re e luftës, meq Rusia është jashtëzakonisht e interesuar që kjo të ndodhë. Pra, dy paralajmërime serioze, të cilat në fakt flasin shumë për situatën në cilën ndodhë. Prandaj, mund ishte ky skenari apo nisja e ti me Bajnskën, me ndoni, apo ajo ishte diçka tjetër? Po, ai ka qenë, jo, pikrisht, ai ka qenë filli, si thosh, prologu i kësaj tragedie që mund ta pres Ballkanin në rast se paralajmërimet nuk mirën seriozisht dhe reagimi, sidomos i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian, nuk është në përmasat që kërkon moment i historisë. Është e vërteta, këto paralajmërime sigurisht shërbimet e shteteve i kanë përcjellë të përgjegjësit e tyre me kohë, pra ndaj edhe kishim një sukses të plot në banjë të Leposavicit. Por kjo nuk do të thotë se Serbia nuk do të reagoj janë më të në ditët të vijim. Tashmë ka dy vite që ne vazhdimisht kemi paralajmëruar se 28 bazat e ushtrisë dhe gjandarmerisë serbe rreth e qarkë Kosovës janë pjesë e këtij skenari.